Mbron mushkrin, stomakun, syt dhe lufton depresionin. Kjo është bima që bën mrekulli për shëndetin ton. Vlera dhe përfitimet që marrin nga rozmarina janë të shumta, duke filluar që nga pamja e jashtë e deri në organizëm. Kjo bim aromatike që bën pjesë në familjen e mentës rritet me shumicë edhe në vendin ton dhe shpesh përdoret si shije e shtuar në gatim. Zakonisht është e njohur për vetitë saj qetësuese ndaj dhimbjeve të trupit apo përmirësimit të memorjes. Ndikimi në mushkëri. Mushkërit janë vazhdimisht në punë. Duke thithur oksigjen dhe nxjerrë jashtë dioksid karboni, janë organi kryesor që çon oksigjenin në gjak dhe një ndër më të rëndësishmet e organizmit. Nëse përjetoni probleme me mushkërit, do të thotë më pak oksigjen për trupin, duke shkaktuar një mori problemesh të tjera shëndetësore dhe rrezik për jetën. Sipas mjekëve, krahas trajtimeve në spitale ekzistojnë disa mënyra për të stimuluar futjen e oksigjenit në trup. Një ndër to është edhe bima e mrekullueshme e rozmarinës, e cila është një burim i mirë i vitaminash. Përmban vitaminat A dhe C, duke përfshirë edhe minerale si magnezi, kalciumi dhe zinku. Këto minerale ndihmojnë në forcimin e sistemit imunitar duke nxjerrë jashtë toksinat nga trupi. Jo vetëm për personat me probleme të mushkërive, rozmarina mund të jetë shpëtim edhe për të nxjerrë nga organizmi pluhurin dhe ndotjen. Kështu, nëse doni të përmirësoni frymarrjen dhe shëndetin e mushkërive tuaja, mjafton të shtoni konsumimin e kësaj bime aromatike. Mund të pini si qaj, ta bëni masazh në krahëror me vajra esenciale, rozmarin, apo të konsumoni sa më shpesh në ushqim. Për personat që përjetojnë humbjen e shikimit, apo për atë që quhet degenerim mukular i syrit, rozmarina mund të jetë një ndihmë. Kjo sëmundje prek zakonisht moshat mbi të 50-tat dhe dobëson shikimin gradualisht. Për të ulur rrezikun e prekjes nga kjo sëmundje, rekomandohet konsumimi sa më i shpeshti kësaj bime të veçantë. Duke qenë e pasur me antioksidant, rozmarina ndihmon në luftimin e sëmundjeve degenerative të syrit. Për tretjen e mirë, duke qenë e pasur me antioksidant dhe vitamina, kjo bim do të ndikoj edhe në tretjen e mirë të ushqimeve. Kujdesuni të shtoni disa fije rozmarin në secilin nga ushqimet tuaja për të përfituar shumë shije dhe shëndet njëkohësisht. Vlerat e tjera të rozmarinës. Dimesa që kjo bim jep për memorien dhe përqëndrimin e trurit është e paqëmueshme. Janë përdorur që në lashtësi si një kur naturale për shëndetin e mirë të mendjes dhe sot shumë studime e vërtetojnë këtë. Ekspertët thonë se rozmarina mund të përmirësoj memorien deri në 30% nëse konsumohet rregullisht. Kundër depresionit, rozmarina ndihmon edhe në sëmundjet neurologjike siç janë depresioni, ankthi, skleroza e shumëfisht. Mjafton të konsumoni rregullisht, të përdor një qajra apo të bëni masazhe rreth kokës me këtë vaj esencial. Largon ujin e tepërt nga trupi. Kjo bim mund të jetë një shpëtim për persona që kanë tendencë të mbledhin ujin e tepër brenda në trup. Ndjesit e fryrjes dhe rëndesës ju alargon letësisht rozmarina, pasi do të nxjerrë të gjitha toksinet nga trupi juaj. Siguroni të konsumoni sa më shumë qaj rozmarin gjatë përditshmërisë tuaj.